Unë jam lindur dhe rritur në Lagjën Kala, ku ekzistojnë ende dhe sot 21 kisha dhe foltore. Nuk dihet nëse mund këtë janë më shumë. Në shpinë këtu përball kishës Shën Marinës ka banuar pararësit e mi, dokumentuar që nga 1850-ta, por edhe më parë. Përvojat që kam nga fëminia ime në Lagjën Kala janë të parushme, si për këdo fëmërinë e ti, po mbi të gjitha do të kujtojmë që festat fetare tu kanë qenë shumë të zhvilluara dhe praktikoheshin shumë nga të gjithë banorët e lagjes, sepse Kalaja ka qenë një bashkësi plotësisht 100% e krishterë ortodokse. Më vonë pasaj filluan të vinë edhe nga fshatrat edhe banorët të qytetit përreth. Festa fetare këtu për çdo muaj festoheshin, celebroheshin nga priftinit. Por të parë ushme ngelet Krishtlindjet dhe Pashka e Madhe. Krishtlindjet këtu festoheshin 2 ditë para me daljen me yll të rinjve me në çdo shtëpi dhe këndoheshin këngët e Krishtlindjes. Mbaj mend vëllezërit e mi që ishin më të mëdhenj, unë isha i vogël, vinja nga pas. Dhe mbasi dilte ylli, duke u kthyer 24 dhjetori, pra një ditë para Krishtlindjes, bëheshin kolindet. Kolindet i thoshim ne këtu në Berat, kolendra që i thonë në gjuhën letrare shqipe. Ku dilnim me orën 4-5 të mëngjesit, në çdo shtëpi i binim me çomange ose me kolin me ato mjetet posaçme dhe dinin familjarët na jepnin diçka si dhurat deri sa agonte. Pastaj duke u gdhir data 25 qoshim herët si edhe jo vetëm të rriturit na merrin edhe ne fëmijët dhe shkonim në kishë ku falesh kisha e lindjes së Zotit Krisht. Qande, vijesh në shpi, hajsh bulgur, hajshin, nuk më kujtojnë emrat, po disa gatime tradicionale. Përse për këtë Pashkës Madhe, ajo ishte i para prijesh nga 6 javët e kreshmës, ku ne shkonim çdo natë dhe këndonim këngën O Zoti Fuqivet. Kur vinte java e madhe, mbas ditës së dafinës, gjithashtu dilte Krishti me rroba të kuqe, edhe Krishti me rroba të verdha në Mosgaboj. Pastaj e bëhej Epifania, madhështore ishte dita e djenjte dhe shumë e dhimbshme, sepse dilte kryqi, kurse të premten, si që dini, ishte dita e epitafit, kje këndoshin izoit, vajtimet. Me stata e ditës së shtunë me të djelen, besh a që është një gjallë e Krishtit, Anastas, dhe ne fëmit vinim gjithë të gjithë ishin pranishëm. Ma dje, bënin dhe gjere që ishin të ndaluara, bënin disa prodhime primitive me plumba që kishin atë kose, ishte kohë e pas luftës, dhe kërcisnin në oborën dhe kishës me zhurm ato. Kuptohet që pasaj ditët e tjera vinim dizhin fike e qirinjve që besh në shëndëli, e kështu me radhë, unë mund të vazhdoj shumë të flasë për shëndëli unë që besh me, për Shën Marinën njërë kemi këtu në 17 janar, 17 korik, për shëndëli unë që besh me 20 korik, për Shën Gjergjin që besh ditën bas pashkës, e kështu me radhë. Doktor, me qënë se ju përmëndët pak më parë familjen tuaj të nderuar dhe me qënë se kisha e Shën Marinës është një kishë që është të dashur dëgjues vetëm një rrugicë e ngushtë lagje me kaldrëm, këtu në Lagjën Kala jemi, vetëm pra kisha e Shën Marinës dhe shtëpia e doktorit tonë Mitjavë është në një distancë jo më shumë se 3-4 metra. Pra keni patur dhe një lidhje shpirtërore të veçantë si familje doktor me këtë kishë. Diçka rreth familjarëve tuaj, rreth kësaj kishe në lidhje me këtë objekt të shenjtë këtu afër shtëpisë suaj? Shtëpia që ndodhet përballë Shën Marinës është rikonstruktuar në 1850-ën dhe e vërteton dhe pllaka që është aty. Përsa i përket kishës Shën Marinës, mendohet që është ndërtuar në shekullin e 17, kur
për të rikujtuar Shën Marinën, një shenjtore që ishte mjaft e vendosur për besimin e krishterë dhe që siç dihet u martirizua. Se në zhvit eksakt e shëndetuar Shën Marina nuk di të them dhe nuk kemi të dhëna. Por unë di që nga stërgjyshja ime, Maria, pasta gjyshja Evdoksia, nena Vasilia, deri në vitin 1955 jemi përkujdesur ne për këtë familje jonë, si gratë dhe kësaj familje. Me largimin tonë, këtu është familja Kote, nën Evdoksi Kote, u kujdes dhe në vitin 67, kur si që ditë, u ndalua me nga pushteti asaj kohe, besimi fetar dhe kisha që ishte me mure dhe me qati, u shkatrua. Kaq mund të them për kishën e Shën Marinës. Ndërkohë, doktor, shikojmë që është pjesë e kësaj kishe, muri lindor në Mosgaboj, është i restauruar, shok që diku këtu ndoshta në formën e ajodhimës është ngritur një mur i trash me gur. Pra ka një përpjekje për ta risjellë këtë kishë. Si është e vërteta? Ka ndonjë iniciativë të tillë? Ishte një, si thua, amanet i babait tim, Telemakut, para se të diste vitem përpara, por dhe i nenës, që ne ta ringrinim Shën Marinën. Dhe unë vetë, bisedova dhe me vlezit, me djem dhe gjagjajt, që të investonim ta restauronim kishën. Monumente kulturës në alejuan deri aqë, për arsye se në mungon një foto për të mbërtuar qatin. Dhe ne investuam aqë, si tu është plotësuam dëshirën, amanetin e prindërve tam. Në profesionin tuaj, doktor, si intelektual, ju jeni gjithashtu dhe afër njerëzve, pra jeni një doktor, u shërbeni atyre nga ana shëndetësore dhe sigurisht ndihmoni edhe nga ana psikologjike, sepse gjithnjë shëndeti lidhet edhe me psikozën e njerëzit, me stresin, me pra në farë mënyrë keni një punë fisnike. Por meqense përfitojmë nga rasti këtu që kemi në mikrofonin dhe në kameran e radios ngjallja një intelektual si puna juaj si doktor. Do donim të bënim një pyetje. Si u ka ndihmuar besimi në ushtrimin e profesionit tuaj? Po, para se të shprehem për profesionin, unë do të thosha që besimi në Zot, në jetën e përditshme ndikon pozitivisht tek njerëzit. Ku ndikon? Ndikon në sjelljen e tyre. I bën të kenë moral më të lartë, të respektojnë rregullat e shtetit. Jo vetëm rregullat shoqërore, por edhe ligjet e shtetit. Përgjithsi, besimtarët nuk thyen ligjet, nuk bëjnë veprime të cilat janë antisociale. Kjo në kuptimin e përgjithshëm. Përsa i përket profesionit me të smurët, besimi fetar bën që i smuri, duke qenë besimtar, të ketë shpresë që të qërohet. Të ketë shpresë, kur ka smundje të rëndë, ta ka përgjithë smundjeve të keprurëse. Në prizmin tjetër të atyre që janë vdekjeprurë, së mundjeve të dhimshme, e zbut të dhimbjen, e bën më të pranushme, kurse ankthin ndikon jo ta zbus, po ndoshta dhe ta zhduk, ata që kanë stres dhe ankthe. Pra është, e thënë ju mjekësore, një farë psikoterapie. Dhe me qënëse jemi këtu doktori dashur në një temë të përgjithshme le të themi, pra folëm për kisha këtu në Berat, folëm për kishën e Shën Marinës, për shtëpinë tuaj, për familjen tuaj, për profesionin tuaj dhe le të vazhdojmë pak këtu me temën e fundit që ne përmendëm, pra për mjekësinë. Mendoni që shoqëria këtu tek ne ka nevojë për një kulturë të shëndetit, mendoni që ka mangësira në një këshill për prindrit, për fëmijët, për prindër e rinj ndoshta, në lidhje me kulturën e shëndetit që ata duhet të kenë për veten e tyre dhe për fëmijën, për familjen përgjithësi. Unë do të thosha që jeta sot është bërë shumë me një zhvillim të zhvrullshëm dhe ka një ndikim shumë të madh media, televizioni. Tani kanë dalë dhe këto që quhen Facebook, Instagram e tjerë, rrjetet sociale, website, jeton anglisht.
plus saja, duke u hapur kufit, emigracioni, ikin, vin, ikin që zvin, ka dhe që rikthehen, e kështu me radhë. Pra, është bërë shumë ndërlikuar. Në këtë situatë që kjo ndihet jo në Shqipëri, në gjithë botën, edhe në Evropën perëndimore të zhvilluar, edhe në Shtetet Bashkuara, jo vetëm në Shqipërinë tonë që është ende e dobët ekonomikisht. Unë do të thosha që prindërve të ndonë i bje një detyrë, do shta me vështirë se prindërve tanë, që tjenë më të kujdesshëm me prindit. Ta disiplinojnë kohën e lirë, që edhe të merë me aktivitet fizik, mos të shikojnë shumë televizion, filma, që nuk duhen parë, kuptoj që edhe media ka anë e saj negative, sa dhe pozitive, por ama ta edukojnë në fëmini edhe në besimin në Zotë. Sepse si kundër thashëm parë, duke besuar në Zotë, bëhesh më i moralshëm, bëhesh më i respektueshëm ndaj ligjeve të shtetit, ndaj rregullave të shoqërisë. Kaq mund të them. Përveç kësaj, le të shtojmë që besimi është ai që të bromos dhe të bën përgjithsisht një njeri me vullnet të mirë, me mendime të mira, që kur njeriu i ushqen këto në mënyrë të veçantë që në moshë fëminore, mendimin që ka nga prindrit, atëherë arrin dhe të bëhet, le të themi, një nga një fidan të bëhet një pemë me fruta në të ardhmen. Megjithatë, doktor, unë do doja të ta përfundonim këtë pjesë të fundit të intervistës, duke u kthyer prapë në kohë, duke folur pak për kishën, për dy ngjarje. Për ardhin e kryepeshkopit Anastas, i cili bashkë me veprën e tij përbën edhe 30 vjetorin e ringritjes së kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë, pra për vizitën e parë të kryepeshkopit Anastas dhe për ardhin, për ngjarje dytë dhe për ardhin e mitropolitit të Beratit Hirsi Ignatit. Besoj ju keni qenë këtu si banori kësaj zone, kësaj lagje, i keni projektuar këto dy ngjarje. Çfarë dëshmie mund na jepni në lidhje me këto dy ngjarje? Do është për erë të parë, po e shpre, po unë e kam takuar për erë të parë im Zotë Anastasin, duke më me dhe datë, exakt datën, në gusht të 1991. Isha këtu më kala, kur vjen im Zotë Anastasi, shëqyruar nga një mjek, dhe nga një besimtari, dhe qytetari Lajës Kala, Vangel Qapi, që është, dhe më prezentuan. Mjeku ishte kardiolog, së më kujtohet, i Universitetit, Fakultetit Mjekësisë, Universitetit Athinës, dhe u prezentova me im Zotë Anastasin, i cili ishte atyre eksark. I fola për kalan, i fola për kishat, për nojat, dhe më vonë pasaja e kam takuar im Zotë Anastasin kur ka ardhur, kur atyre a ishte emruar kryepiskopi i Shqipërisë. U bë atyre një luftë e jashtëzakonisht, mund të them, e pacip kundër ti. Një luftë që ishte shumë e neveritshme. Por çuditërisht, jo shumica, po një zeri besimtarë të ortodoksë të Beratit e mbrojtën Hirsinë e tij, im Zotë Anastasin, dhe thanë që është e nevojshme, e domosdoshme, në mungesë të klerikëve shqiptarë, që të ishte im Zotë Anastasin. Dhe që e vërteta, im Zotë Anastasi në të gjithë Shqipërinë ka bërë vepra shumë madhore, po përse për këtë Beratit, kishat e Beratit a i restauroj. Jo vetëm aq, po dhe kishën që u shkatrua nga monizmi, kisha e famshme e Shën Dimitrit në qendrën e Beratit, a i e ndërtoj e bërë një vepër monumentale, si që mund të shikoni dhe ju vetë, katedralen sot Beratit. Restauroj kishën e madhe të Shën Spiridonit, të Shëndëlliut, edhe shumë kishave të tjera të Beratit. Dhe ngjarja e dytë për komunitetin ortodoks këtu në Berat, por edhe një ngjarje historike për kishën ortodokse këtu në Shqipëri, është edhe frënëzimi i mitropolitit të Beratit, Hirsi Ignatit, për të cilën do të lutesha të na flisni paksa për këtë ditë. E mbajmë në të mirë shumë im Zotë Ignatin ka ardhur më 18 korik të 1998-ës, mos gaboj, dhe kemi dalë një grup qytetarës ortodoks të Beratit dhe kemi pritur tek ura e përtej poshnjës. Ishte një gëzim i madh për besimtarët ortodoks të Beratit dhe mëtej që erdhi im Zotë Ignati, një klerik shumë
përkushtuar, për më tepër dhe me origjinë arvanitase, që gjinte mirë gjunë Shqipe, dhe u mirëprit me gaz dhe are. Gjatë tyre 20 e ca vjetëve, ca kasaj bje që ka ardhur këtu, në mos 30 vjetë. Irësia e ti ka bërë punime shumë të mira, është shumë i përkushtuar, ka ardhur të gjithë kishat e Kalas dhe kur kanë qenë, për shembull, Shenandoni, më 17 janar, Shenthanasi, më 18 janar, Shën Marina më 17 korik. Të prentet e Shenjtorve. Shën Gjergji, e gjitha, a i ka ardhur dhe ka bërë Shën Kostandini dhe Elena më 21 maj, e tjerë. A i ka ardhur gjithmon dhe i ka celebruar. Doktor, me qënë se edhe në Radio Ngjallja kemi proklamuar këtë vit jubilar të 30 vjetorit të ringritjes së kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë. Do t'i lutesha me një mesazh urimi apo në i këshill diçka, një mesazh me rastin e këtij viti që përkon me 30 vjetorin e ringritjes së kishës sonë këtu në Shqipëri. Së pari unë do t'i bëj një thirrje e rinis shqiptare, pa dallim. Mos e braktisni atë dheun. Ata që kanë mundësi të punësojnë të rinë në Shqipëri. Ata që kanë mundësi të vinë nga emigrimi, ka jashtë të rikthehen dhe të investojnë në Shqipëri. Se nuk ka vend më të bukur se sa Shqipëria dhe duhet të arruajmë atë dheun tonë, ashtu siç kanë bërë dhe gjyshrit e mi, kanë qenë emigracion, janë kthyer dhe kanë jetuar këtu. Të njëjtën kohë, duhet që t'i vazhdojmë t'i ruajmë traditat e fesë ortodokse, sidomos kishat, ceremonit fetare t'i ndjekim dhe t'a studiojmë besimin tonë krishter edhe më tej edhe ta përforcojmë. Këtë porosi do të kisha në të mirë të Shqipërisë dhe në të mirë të vetë njerëzve.